Këshillat e përgjithshme të burrit të shëndetësuar për të gjithë. Nëse jeni të shëndetshëm, mbroni veten për të mbrojtur të tjerët. Ndiqni këshillat për larjen e duarve dhe dezinfektimin e atyre. Kufizoni kontaktin fizik dhe aktivitetet shoqërore. Nëse keni koll, temperaturë të lehtë ose ftohje, qëndroni në shtëpi derisa të shërbeni. Mbani distancën tuaj të afërmit tuaj dhe shmangni kontaktin me të tjerët jashtë shtëpisë tuaj. Nëse keni probleme me frymarrjen, përkeqësim në simptomat, ose jeni sëmur për disa ditë, atëherë duhet të kontaktoni mjekun tuaj. Është e rëndësishme që të kontaktoni mjekun tuaj dhe të mos shfaqeni në dhomë të pritjes, pasi mund të infektoni edhe të tjerët. Koronavirusi i ri shpërndahet në vendet publike duke përfshirë përmes shtrëngimeve të dorës dhe pikave të vogla nga kollitja ose teshtima. Mbroni veten dhe të tjerët me këto këshilla. Nëse ju njoftohen që të regjistroheni në Influmator.dk të Institutit i Serumit Shtetëror për të kontribuar në mbikëqyrjen e gripe dhe COVID-19.